është një lojë. Ana Kauri nxjerr zbuluar djemt e programit. Ish konkurrentja Ana Kauri ka dhënë një intervistë ku ka treguar pak nga prapaskenat e emisionit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo tha se djemtë e programit e ftonin për të dalë në backstage, ndërsa në program dilnin me të tjera. Kisha dyshimet e mia, djemt shfaqeshin në backstage dhe më thonin, Ana do dalin bashkë? Ndërkohë sa hapëshin kamerat, fillon të emisioni, aty kishim komplet një mendim tjetër dhe hidheshin tek vajzat e tjera. Aty kuptova se më duket se e gjitha ishte një lojë, ka rëfyer Ana.